Përçëm dhe të njerë, dhe të ju kamë që jeni. Ok, e të të më në fundë, po për video për të gjithë të kohërt. Juve, ju, nuk ju kanë lëmba video, po më ka munguar video të me të volur për anaj. Do të të bëj produktet të që më ka pëlqyer, më të të më të e mund të të më të mund të replay, bra. A që të më ka pëlqyer. Unë që du të eksperimentoj me produktet, po këto më kam pëlqyer, do mërë të produktet e skin care-it. Fillojnë pa unë buroko. Për të të bëhe videoja e gjatë, a mu janë dhe pardon e vetë, të që dhe videoja e gjatë. Fillojnë me jurtatë me produktet që më pëlqyer në mërëtumë. Në që du të tjera pëlqyer, po to janë skin care. Jurtatë ta ka marrë me që virë marrë CeraVe për produktet e anti-akne, gjelin në larën edhe cerumin për hialuronikë për poqërat. Janë super edhe kremi djelit që është ajo bluja po qeli e vogël nga ajo fia që për të voja nga që patëm një publicitet të vogël edhe për të voja ta edhe kjo firma kjo që është e reja, firma japonete është super më ka pëlqy kjo kremi djelit vetën ta e në produksion të vogël po të ta replay të malë në duke të qenë li për të tika ky arë të në vorë më likuite po a i qeter e që partë në reklam i të në vorë më li për të tiko që ky dhe arë qumi mirë të lë një vërë të ki po to të dyja unë i kita në kita vëtyrë në qume akëne për anda i mora anti akëne dhe to të dyja janë super që do na të përreqë t'i përëtora që të mirë që i tërë ju të rekova në një nuk e t'i po në qam video ju të rekova të bëlerit të fundit a kitë marrë t'i qa produktet të reja dhe mora këtë nga gofi gjellë për fetullat super tingërino edhe talet në gjyrë mua me je për të në gjyrë po nuk është ta kartëm në gjyrë po të rinë me orë të gjata du më që në unë në darë ke lajfë dyrën ato rinë morë që të me edhe ditën qita po nuk e pa të të robe mirë që që to e replay këta qeter që bëra bleri në fundi ka më ko që e ka bleri dhe më pëllëqen qumë kjo rimeli me i bleri u me rimelit i ka më punët të qumë kej jo laparotëm jo më pjenë do mërë të në riko e gjatë edhe mua mërë të kërinë në rimelit dhe që ku nuk kam vëna të gjë orëse laparotën por në të kjo rimelit nuk vëna të gjë që ndëronë në që gjithë ditën e ditën dhe më përleqenë të edhe po të kërruar qyrin me dhe i që këtë ta që ku është waterproof ata nuk po më vite e imëri duhe ku nuk bë në video qeter para fundit që është nga L'Oreal ju tartë të doja të bëja penelin po doja të bëja me lapër të tyt lapër të kava jo të zi të nuk më përgjen në tjera të i zumë që a vënd të të tike mora këtë nga L'Oreal a një nuk më ka të kënjë firë më L'Oreal
gjithmonë klientë L'Oreal më sponsorit apo e Petfit. Edhe është super, më ka pëlqyer jashtëzakonisht. Rinë sy gjatë nuk. Okej, okay, ditët e para qiku, jo që kërjet, po të vija e një qatë të konsideruet me, laparotët e pak këtu, pinte pak por të produkëti. Po tani në jo, të duke nga vapa ato dita që jitin vape male, une përdora këtë edhe që duke të qëkërjet, laparotët e vetëm pak varë po. Atë të gjithë seriode, që që me pëllëqen. Nuk e ti do të ribleja apo jo, të të ju qatë të meri mele të unë në jam e mirë, e që të mërë e doja për me penele të me bale, e doja për penele po. Atë të gjithë, që i pa penele, që me penele, jo, mërë që më nuk duke që të duke. Të nuk ditë për ju në pa aftë të qëja ime, jo, për o dukëti. Për andaj, nuk besoj të ta replay. Do mbaroj këtë që kam e la. Në që qitëra, që arë që funde, më pëllëqen që më body spray. Të jurtatë të video ja pare ta kam bële një body spray. Ndërova të vi këtoria cikëre të bliva këtë me aroma pjeqëke. Lariv. Më ka e kërë që të rapëllëqyër, du më tënë që të e kam arëzuar. E kam arëzuar që të erë, i ki në lokalë vë këtë, në vë parë vëmë. Bëj fizioterapilë me këtë. Du më tënë e super, super i mirë. Vjeno edhe një aroma pjeqëke dhe rëtumi mirë, për në verë rëtumi mirë. Në që në dimër do po gjitha në një qitër, po në gjitha në një qitër do të riblej këta. Në që po gjitha qitër me aroma të mirë, dhe që për verë është okej okay. Dhe që ta e këmë. Okej, okay, pra këto iti në produkët e dita produkët e që më kam përlëgjur këtë verë. Ita dhe që përlëqi që video e di që do dali që me pake që kurëtër. Po, që vemi në video të tjera, bye!